Shikues nderuar, ju përshëndes. Në një konferencë të shkurtër me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen ka pasur shumë lëvdata e as pa kritika për qeverinë e Serbisë dhe shtetin serb për të cilin tha se është një nga vendet më të avancuara në rrugën europiane. E ndjekim. Ajo shtoi se ne duam që Serbia t'i bashkohet Unionit dhe se oferta është e bazuar në besim, është premtim për paqe dhe prosperitet dhe është një shans i veçantë. Ajo u kumtoi serbët se ishte e bindur se ata do ta kapnin këtë moment dhe theksoi se Bashkimi Evropian do që Serbia të bëj hapin e radhës, përfshir politikën e jashtme, sepse duam të mbështetemi si shta ajo te Serbia si shtet aleat. Dhe ndërkaq kur erdhi puna të ndërhyrje para ushtarake e trupave terroriste nga Serbia në Banjsk në veri të Kosovës, Ursula von der Leyen për ngjarjet e 24 shtatorit hezitoi të quajë terroristët duke thënë se ai ishte një sulm i dhunshëm. Ajo nuk e kritikoi Serbin për mënyrën se si e ka trajtuar këtë rast dhe as nuk provoi të bëjë ndërlidhje mes shtetit serb dhe paramilitarve që me armë të ushtrisë serbe provuan të vendosnin kontroll në veriun e Kosovës. Presidentja e Komisionit Europian tha se sulmi i dhunshëm i 24 shtatorit është krejtësisht i papranueshëm dhe gjithashtu kërkoi që sulmuesit të sillen para drejtësisë. Në fund të fjalimit të saj, von der Leyen doli te nevoja e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë dhe pohoi se është e rëndësishme që Serbia duhet të pranojë statusin e asociacionit komunave me shumicë serbe, kurse Kosova duhet ta themeloj këtë asociacion. Ajo gjithashtu shtoi se edhe Serbia duhet filloj me implementimin e marrëveshjes të arritura pra si pas saj, kjo është rruga e vetme për para, pra është rruga më e mirë për të ndërtuar të ardhmen ku edhe Serbia është pjesë e bashkimit Europian. Por në fund të konferences, fizikanes gjermane të transformuar në diplomat ju kërkua edhe një seri mështes për atë se çfarë nuk kupton, kur thot se Serbia duhet të filloj me njëherë edhe zbatimin e marrëveshjeve. Ndjekim. Duhet të zbatohet aneksi Ohrit, tha ajo, me një elaborim që vazhdoi duke konstatuar se dokumentat e Kosovës të njihen nga Serbia, dhe kjo shkon bashkë me themelimin e asociacionit. Dhe së fundmi në fjalën e saj, Ursula von der Leyen përsëriti se ky është parakushti domosdoshëm për shtegun drejt Evropës. Përkundër pra se Kosova ka pranuar draftin europian për asociacionin e komunave me shumicë serbe, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se ka frikë se krijimi i këtij mekanizmi do të ndodhë së shpejti. Këto komente Vučić i bëri në një konferencë për mediat me presidentin e Komisionit Europian Ursula von der Leyen gjatë vizitës së kësaj të fundit në Beograd. Për Vučić, njëja e pravashësisë së Kosovës nuk është çështje, duke theksuar se një gjë e tillë nuk e ka problem shta thot edhe para presidentes së Komisionit Europian, por përkundrazi pohoj se është krenar për këtë. E ndjekim se çfarë ka deklaruar. Për ne njohja e pavarësisë Kosovës nuk është çështje. Me krenari e them para presidentes së Komisionit Europian. Ne i dimë obligimet tona nga dialogu. Jemi të gatshëm t'i përmbushim, por duhet të theksoj një gjë që 11 vjet dhe para të gjithave marrëveshjeve, Prishtina e cila kishte vetëm një obligim, asociacioni nuk e bëri. Presidenti i Francës Emmanuel Macron, kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz dhe kryeministra italiane Giorgia Meloni një ditë pasi u takuan prandaras kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Bruxelles kërkuan që Kosova ta themeloj asociacionin, ndërse Serbia njohjen de facto të Kosovës. Serbia është e përkushtuar për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit. Ajo i di të gjitha detyrimet e saj. Do t'i përmbush ato në përputhje me marrëveshjen, potencoi Vučić duke shtuar se për shtetin serb që ai udhëheq, është e qartë se çfarë nuk mund të bëj kundër kushtetutës. Ndërkaq presidenti serb vazhdoi të akuzoi Kosovën për mosbatimin e marrëveshjeve, ndonse vet ka një numër të madh të tyre pa i zbatuar. Nëse doni të jem plotësisht i sinqert, pohoi Vučić, kam frikë se asociacionin nuk do e shojmë së shpejti, se unë i di mirë truket balkanike. Asociacionin ndërkaq ka qenë gjithmonë tema e nxehtë në dialogun midis Kosovës dhe Serbisë i dakorduar që nga viti 2013 zbatimi i tij nuk ka patur kurrë epilog, madje në Kosovë është përdorur për qëllime politike nga partitë e posaçërisht nga ajo që tani ka pranuar një draft të propozuar nga Bashkimi Evropian lëvizja vetvendosje. Në deklaratën e përbashkës, Scholz, Meloni dhe Macron theksuan gjithashtu se i kanë marrë parasysh komentet e dy liderëve, pra të presidentit Serbisë Aleksandar Vučić dhe të kryeministrit Kosovës Albin Kurti për sisht për statusin europian për themelimin e asociacionit në Kosovë dhe gatishmërinë e tyre për ta shprehur dhe për ta zbatuar.
Faza e zbatimit duhet të përparoj me të dy palet që të përmbushin detyrimet e tyre përkatëse paralelisht në mënyrë hapasapi, bazuar në parimin që të dy palet duhet bëjnë diçka për të marrë diçka. Fokusi tani duhet jetë në avancimin e zbatimit të plot të marrëveshjes, pa parakushte apo vonesa, thuaj ndër të tjera në komunikatën e përbashkët të liderëve europian. Padyshim se në marrëdhënie ndërkombëtare aktorët përdorin strategji të ndryshme në përpjekje për të afruar edhe pikën arritjes së marrëveshjes përfundimtare pranë qëllimit të tyre, ndërsa është detyrë e liderëve të skicojnë edhe vijat e kuqe përgjatë procesit, por është e çuditshme që këto vitet e fundit janë marrë parasysh nga Bashkimi Evropian në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kështu thonë njohësit e çështjeve politike, teksa komentojnë dhe deklaratën e emisarit special të Bashkimit Evropian për dialogun midis Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, në lidhje me propozimin modern pra europian për statusin asociacionit të komunave me shumicë serbe, i cili sipas tij përveç se është në përputhje me standardet më të mira europiane, nuk i kalon pra as vijat e kuqe të palëve, teksa pyetjet dhe shqetësimet mbeten të hapura dhe priten të adresohen në të ardhmen. Ndjekim. Eksperti politikës i jashtme të Bashkimit Evropian nga Këshilli i Politikave të Demokratizimit në Bruxelles, Tobi Vogel, thotë se në radhë të parë deklarata e Lajçakut për vijat e kuqe është një përpjekje e dukshme për të fshehur dështimin e plot të procesit të dialogut, i cili sipas tij kohët e fundit është kthyer në një mjet për menaxhimin e krizave dhe nuk ka prodhuar ndonjë marrëveshje kuptim plot, edhe pse ka nisur para një dekade. Por pavarësisht se liderët e Bashkimit Evropian kanë mirëpritur gatishmërinë e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić për zbatimin e marrëveshjes bazë, ajo në Bruxelles më 27 shkur dhe aneksit të implementimit në orë më datën 18 mars, palët nuk kanë arritur pra dakordancën për formalitetet posaçërisht për draft statusin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pa dyshim që palët deklarojnë vijat e tyre të kuqe dhe është e qartë se cilat janë ato. Kurti nuk dëshiron të krijojë një asociacion të komunave me shumicë serbe me kompetenca të paqarta, kurse Vučić nuk dëshiron të bëjë asgjë si koncesion për Prishtinën, disa javë para zgjedhjeve në Serbi. Mendoj se të dy palët tani në thelb po luajnë me kohën. Dhe ndërkaq, drejtori i Institutit për Politika Sociale Mosin Eko Kalari në Prishtinë, Visar Rymeri, thotë se për te themelimit të mungesës së transparencës, shumë e çuditshme është edhe përpjekja e eurokratëve për t'i fshirë vijat e kuqe të palëve, kur kërkohen nga marrëveshja dy gjëra kundërshtuese. Pra me njëra tjetrën, Lajçaku nuk ka shpjeguar më gjatë, prandaj vështirë të kuptohet, më shumë shton ndër tëra Rymeri. Procesi i dialogut pra midis Kosovës dhe Serbisë ka kaluar nëpër disa val, duke ndryruar pra drejtim si përgjigje ndaj krizave të tjera, por as përfshirje direkte e liderve të shteteve kryesore të Bashkimit Evropian dhe ftesa e kryeministrit të Kosovës dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në samitin e Këshillit Evropian në Bruxelles nuk ka arritur të përmbush edhe pritshmëritë për një marrëveshje kompromisi të negociuar me pajtim të qartë e të shprehur me nënshkrim. Vogël megjithatë e ka një shpjegim edhe për këtë. Ndjekim. Unë dyshoj se pengesa specifike në raundin e 4 ishte afat i zbatimit. Insistimi Kurtit që të arrijet në rezultate me herë se sa parashikoj me draftin e më parshëm dhe refuzimi Vučić, thot Vogel, nërsa shprehet e skeptik përsa i përket progres planit funksional në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës po nguten për zgjedhjen e problemit të Kosovës sepse vitin e ardhshëm në Bashkimin Evropian, por edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës është vit zgjedhor, njohës pra të situatës politike. E thonë qartë këtë se Europa dhe SBA-ja po përpiqen ta zgjedhin shpejt çështjen e Kosovës, thotë Sarda Angarovas nga Qendra për Stabilitet Social dhe vlerëson se do të ketë edhe presione të reja ndaj Serbisë për arritjen e këtij qëllimi. Diplomatët europian të mbështetur dhe nga ata amerikan duan ta zgjidhin këtë çështje deri në fund të vitit dhe më së vonë në muajt e parë të vitit të ardhshëm, sepse viti i ardhshëm është vit zgjedhor për Europën. Për këtë arsye, administrata europiane duhet të arrijë një pikë suksesi në politikën e jashtme, që do t'i forconte pozitat e tyre në prag të zgjedhjeve të ardhshme europiane. Dhe Kosova është pika politike ku ata po llogarisin, tha Groavac, sipas të cilit kështu është edhe me administratën amerikane. Ndërkaq ai ka thënë se përveç gjithë kësaj ndoshta është edhe një gjë tjetër më e rëndësishme. Ndjekim.
Por përveç kësaj, ndoshta është edhe një tjetër gjë më e rëndësishme. Pse çdo gjë po përshpejtohet dhe pse duan ta zgjidhin çështjen e Kosovës sa më shpejt? Dhe kjo është ndërlikimi në arenën gjeopolitike ndërkombëtare. Bota është e tronditur dhe Perëndimi dëshiron ta rrethojë këtë zonë sa më shpejt të jetë e mundur, dhe parakusht për këtë është zgjidhja e problemit kozmetik. Pra presione do të rriten për arsye politike dhe strategjike. Por dështim më të madh të përfaqësuesve europian Dejan Miletic nga Qendra për Studimin e Globalizimit e shete fakti i formimit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe dhe pse ai nuk është formuar pra ende pas 10 vitesh nga arritja e marrëveshjes. Kryetari i Komisionit për Kosovën në Parlamentin Serb Milovan Drecun tekson pra se zgjedhjet e pritura nga SBA-ja dhe BE-ja janë sigurisht një arsye që Perëndimin nëse mundet ta zgjidhë çështjen e Kosovës në një kohë më të shkurtër. Dhe me një qëllim të vetëm, ta detyrojnë Beogradin të njohë shtetin e Kosovës, fillimisht de facto dhe më pas de jure. Prandaj të gjitha këto samite dhe kërkesat të përshpejtuara diplomatike po vazhdojnë. Por është e qartë se Beogradin nuk do ta pranoj këtë, kështu që nuk do të ketë përparim në dialog. Politikanja serbe Rada Trajković tha se Bashkimi Evropian po kërkon nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić njohjen de facto të pavarësisë së Kosovës, sepse si tha ajo ka premtuar duke pranuar edhe marrëveshjet e Brukselit dhe asaj të orit. Mund të pritet që pas zgjedhjeve Vučić të përmbushë të gjitha obligimet që ka pranuar në Bruksel dhe Ohër, të cilat çojnë në njohjen faktike të pavarësisë së Kosovës. Si pas atyre që un kam informacion, ai do të shpallë më 11 nëntor në konferencën ndërkombëtare të paqes në Paris se një pasaportat dhe dokumentat e tjera të Republikës Kosovës, tha Trajković. Ndërkaq ajo theksoi se kryetaria e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka sjell në Beograd edhe një shkop dhe një karot dhe se i ka kërkuar Vučićit të përmbush gjithçka që ka pranuar në periudhën e kaluar. E ndjekim. Bashkimi Evropian nuk po i kërkon Vučićit asgjë që ai nuk e ka premtuar. Ai me sa duket ka premtuar se do të pranoj de facto pavarësinë e Kosovës, dhe Albin Kurti ka pranuar të filloj procesin e formimit të Asociacionit Komunave me Shumicë Serbe, potencoj politikania serbe. E pyetur se cila do të jenë edhe pasojat për serbët në veri të Kosovës nëse Beogradi pra de facto një edhe pavarësinë e Kosovës, Trajković tha se lista serbe dhe autoritetet në Beograd ja kanë lënë Prishtinës fatin e serbëve shumë kohë më parë. Ndjekim. Nuk e di në thelb çfarë tjetër mund t'i jap Vučić Prishtinës, që nuk e ka dorëzuar tashmë. Nuk e di se çfarë ka mbetur nga të drejtat tona në Kosovë, të cilat në thelb varen nga shteti i Serbisë. Në momentin kur pranoi pushtetin legislativ, gjyqësor dhe ekzekutiv të Kosovës, Vučić ia dorëzoi serbët Prishtinës. Duhet mbajtur mend se lista serbe në kuvendin e Kosovës ka votuar ligjin sipas të cilit të gjitha pasuritë e shtetit serb janë bërë pronë Kosovës. Dhe së fundmi në momentin kur pranoi pushtetin legislativ, gjyqësor dhe ekzekutiv të Kosovës, ai ia dorëzoi serbët Prishtinës, duke mbajtur mend se lista serbe në kuvendin e Kosovës ka votuar ligjin sipas të cilit të gjitha pasuritë e shtetit të Serbisë janë bërë pronë e Kosovës, ka theksuar Trajković, duke shtuar se për momentin Serbia ka kompetenca vetëm në shëndetësi dhe arsim. Ne me kaq po e mbyllim për sot, të nderuar të lishikues, do të lidhemi sërish me lajme të tjera, të cilat kanë në fokus aktualitetin.